Ministri e Shëndecis njofton se brenda 24 orve në Majqidonin e Veriut janë bërë 1613 teste dhe janë registruar 779 raste të reja me COVID-19. Në të tofë gjatë 24 orve të fundit janë registruar 24 raste me COVID-19. Nga numri përgjishëm i rasteve pozitive, 173 persona janë infektuar sërish. Njofton Ministri e Shëndecis janë registruar 477 persona që janë shëruar. Gjatë 24 orve të fundit Zvicrit janë regjistruar 4 viktima nga COVID-19. Deri më tani janë bërë 2.105.622 testime. Numri përgjishëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 është 322.165 persona, kurse numri të shëruarve 308.676 persona. Gjiset jetën e kanë humbur 9.353 persona që nga filimi pandemis. Numri rasteve aktive është 4.136 në të që nga fillimi i pandemis janë regjistruar 13.788 personat të infektuar, kursa aktive janë 127 raste me COVID-19.